mirë se erdhët në emisionin tonë të përjavshëm Okult me Avokatin, në podcastin tonë. Do t'ju falenderoja të gjithë atyre që na kanë ndjekur gjithë këtë kohë, atyre që na kanë shkruar, atyre që na kanë kërkuar mendime, këshilla, por do të një falenderim si gjithmonë i përzemër shkon për sponsorat tanë dhe për zotin Cako, i cili na ka dhënë, do vazhdoj të na japë këtë mundësi që ne të bashkë bisedojmë për problemet lidhur me pronësinë, për problemet lidhur me divorcin, si dy tema të cilat në fakt kanë prekur masivisht vendin tonë dhe janë kthyer tashmë në një gangren ose në një situatë që nuk po zgjidhet, duke shkaktuar shumë dëme, shumë pasoja, shumë shqetësime dhe shumë mundime për qytetarët të ndryshëm të vendit tonë. Kemi folur gjithë këtë kohë shumë episode për sa i përket pronës, të drejtat mbi pronësisë, mënyrën e fitimit të pronësisë, problematikat e shumta që shkaktohen tek pronarët legjitim ose tek personat që posedojnë ose duan të zhvillojnë pronën e tyre. Kemi folur për problemet që ka sjellë dhe vazhdon të sjellë legalizimi, për ngërçet e shumta të dosjeve që janë pezull në këto institucione dhe për zvarritet pafund në gjykata të problematikave të ndryshme që në fakt nuk duhet marrin kaq shumë kohë, se duhet të jenë të zgjidhme në një kohë shumë më të shkurtër. Kemi folur gjithashtu për problematikat së fundit për grabitjen e pronave, për pronën në rrezik të emigrantëve, se si emigrantët edhe pse janë pronarë të ligjshëm nuk e gëzojnë pronat e tyre për disa ose për një ose një arsye tjetër. Kemi folur për mos funksionimin e institucioneve përkatëse lidhur me pronën ose me të drejtat e pronësisë. Gjithashtu kemi folur për divorcet, problematikat e shumta që sjell koha pas divorcit, problematikat e shumta që lindin tek fëmijët ose që përjetojnë fëmijët nga divorci i prindërve. Kemi dhënë gjithnjë këshilla dhe do vazhdojmë të japim këshilla për sa i përket të dy temave që ne japim në emisionin tonë të përjavshëm Okult me Avokatin. Do t'ju kujtoja sërish të mos nguroni të bëni subscribe në kanalin tonë dhe si gjithnjë idetë, këshillat tona, mendimet janë dhe do jenë falas për ju. Sot kemi vendosur të bëjmë një përmbledhje të gjithë rasteve që na kanë shkruar, në fakt të disa raste. Kemi menduar që mund ta ndajmë në dy pjesë këtë episod të radhës, duke sjell para jush një pjesë pra të rasteve që na kanë shkruar dhe na kanë kërkuar mendim ose na kanë kërkuar zgjidhje. Do t'ju kërkoja ndjes sepse ne për shkak se duhet të ruajm anonim, persona të jenë anonim, do të ruajm pra. Nuk do të përmendim emra, por do t'i themi vetëm si raste që na kanë ardhur në agjencinë tonë, në numrin tonë dhe përfitoj nga rasti t'ju bëj një erthirje që për çfarë do lloj problemi që lidhet me dy temat që ne trajtojmë, mos nguroni të na shkruani në numrin tonë telefonit i cili shfaqet gjithmonë poshtë ekranit. Do ta filloja me një rast, në fakt është një rast që haset shpesh, që e kemi hasur shpesh në praktikat e agjencisë shtetërore të kadastrës, e kemi hasur shpesh në pronarë në individ të ndryshëm për sa i përket për gjithmonë pronësisë. Atëherë personi A na shkruan se para shumë viteve ka bler një pronë me kontratë shitblerje. Pronën nuk e ka regjistruar në hipotekë, në regjistrin hipotekor. Por ama kontrata që ai ka lidhur me shitsin është një kontratë e rregullt, një është përmbajtur pra ka respektuar kushteve të kontratës së shitblerjes, sigurisht para noterit publik pra. Por fakti që nuk e ka regjistruar këtë pronë i ka sjell pengesa dhe persona ose individ të ndryshëm kanë kërkuar të përfitojnë nga kjo situatë e këtij individi. Atëherë për të gjithë individët që e kemi sqaruar në fakt, po e sqarojmë për shkak se si stan po sillim këto rastet që menduam t'i bëjmë publike, t'i themi para jush, që në vendin tonë janë të përcaktuara mënyrat e fitimit të pronësisë.
Një nga mënyrat e fitimit të pronësisë është shitblerja, pra fitimi i pronësisë me anë të kontratës të shitblerjes, ku personi që gëzon një pronë, një send të caktuar, pas kushteve që lidhin të dy palët e kontratës, i shet palës tjetër pronën ose sendin e caktuar, pra, si objekt të kontratës. Shumë individ për shkak të një ose një rrethane tjetër nuk e kanë regjistruar për vite e vite të tëra, nuk e kanë regjistruar pronën në regjistrin hipotekor, pra, që ta kalojnë pronësinë në emër të tyre. Kjo mos është shumë të shikohet edhe tek në fakt te emigrantët, të cilët duke qenë se janë larg, mungesa e informacionit, mungesa e aksesit, i ka bërë që të tavonojnë, pra mos e regjistrojnë kontratën e shitblerjes ose kontratat e tjera të fitimit të pronësisë janë të ndryshme. Do t'i thoja të gjithë individëve të cilët kanë këtë problem, që në momentin që një individ nënshkruan një kontratë shitblerje me një individ tjetër i cili është shitsi në këtë rast, automatikisht personi bëhet pronar. Pra, pronësia individi e fiton me nënshkrimin e kontratës me një kusht që kontrata e nënshkruar para noterit të jetë e rregullt, të jetë e plot dhe e sakt sipas kushteve të cilat përcaktohen në kodin tonë të civilit procedurës civile. Gjithashtu dhe sipas ligjeve dhe kushteve të mbi funksionimin e noterisë. Nëse kontrata është e rregullt në formë dhe në përmbajtje, personi që ka bler sendin, ka bler pronën, është automatikisht pronar dhe mos regjistrimi në regjistrin hipotekor, në zyrën e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës nuk e zhvesh këtë individ nga pronësia. Pra, mënyra se si mund t'i gjetë pronësia janë të përcaktuara në ligj, por mos regjistrimi dhe një herë ta dëgjojnë të gjithë ato persona që kanë të tillë rast, mos regjistrimi në regjistrin hipotekor nuk e zhvesh pronarin nga pronësia. Ai do vazhdoj të mbetet pronar. Sigurisht do të ketë penalitetet e tij ose gjobat ose gjëra të ndryshme të këtij lloji administrative, por në asnjë rast mos regjistrimi nuk e zhvesh nga pronësia personin që ka lidhur një kontratë shitblerje me individin tjetër i cili e ka shitur. Kenë kujdes pa gjithë njerëzit, mos lën persona të tjerë që ta abuzojnë, mos lën individ të abuzojnë, mos lën noterë që të abuzojnë, mos lën edhe institucionet të tjera që të abuzojnë me këtë situatë. Do të kaloja te një rast tjetër, personi të A i kanë zaptuar tokën, ja ka zaptuar një pronar i cili një pronar i ashtë quajtur pronar, se pronar është dikush tjetër. Pronari i ligjshëm i tokës nuk ka mundur të reagojë për shkak se nuk ka qenë në Shqipëri dhe për shumë problematika të tjera që ne i kemi folur. Një person tjetër i cili nuk e kishte pronar, po i vetë shpallur pronar, ka ndërtuar një shtëpi në truallin e këtij personi, pra në pronësinë e këtij personi ka ndërtuar një shtëpi banimi. Para disa kohësh qeveria jonë nxjerr një vendim Këshillit të Ministrave, vendimi i kryeministrit, ku thuhet që kush aplikon i parë në hipotekë legalizon objektin në momentin që pronari i trullit ankohet, bën kërkesë ankimore në legalizim në Agjencinë e Shtetërore të Kadastrës, pra në sektorin e legalizimit. Çfarë do ndodh? Pra në një rast të tillë, pronari i trullit duhet me një herë që të ankohet në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës për të kundërshtuar legalizimin. Me një herë pasi të bëj këtë ankesë, ai do të presi përgjigjen se çfarë përgjigje do të sjellë Agjencia Shtetërore e Kadastrës. Por e drejta mbi origjinën e pronës nuk humbet. Pra pronari që ka pronën në pronësi nuk i humbet origjina e pronës, edhe pse personi tjetër ka ndërtuar pra një shtëpi, në tokën e tij. Ky mund ta kundërshtoj pronësinë me një ankim pra në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës. Asnjë ndërtim pa leje
nuk duhet të kryet dhe nuk mund të legalizohet nëse nuk ka marrë më përpara konfirmimin e pronarit legjitim të trullit. Pra, nuk mund të legjitimohet. Problemi është që këto zvarritët të çojnë në gjykat, të bëjnë që të zvarriten proceset dhe ti të drejtën tënde ta fitosh me shumë mund. Por nëse pronari i trullit i ka dokumentat i tokës, pra i ka dokumentat mbi fitimin e përgjithësisht me origjinën e pronës, ai ka të drejtë që të kërkojë shpërblimin financiar, pra dëmshpërblimin ose shpërblimin financiar në fjalë të tjera, ka të drejtë të kërkojë që të prishet objekti ndërtuar në mbi trullin e tij, pasi më përpara nuk është marrë miratimi ose nuk është bërë marrëveshje me pronarin e trullit. Atëherë kemi një rast tjetër. Shembulli numër 3, një person ka blerë një apartament në kohën para viteve 90, pra. E është quajtur koha e komunizmit. Ky person jeton për vitesh në Greqi, siç e thamë, nuk do t'ja përmendim emrin. Ndërkohë, një investitor e prish pallatin ku ky ishte pronar i një pjesë ose një apartamenti të këtij pallati. Dhe ndërton aty një pallat të ri, sigurisht me më shumë kate. Me marrëveshje verbale që ish pronarit do t'i jepet një hyrje sipas metrave katror që ai ishte në posedim. Kur ndërtimi mbaroi, investitori i shet të gjitha hyrjet dhe ish pronari mbetet pa gjë. Pra ish pronari nuk i jep hyrje sipas një marrëveshje verbale që kishin bërë. Çfarë ndodh dhe si veprohet në këtë rast, ne ka kërkuar sigurisht një mendim ose një këshill personi që ka këtë problem. Nëse personi zotëron dokumentacionin ligjor për sa i përket pronës që ai ka poseduar, që i është prishur, pra, akt pronësisë, certifikat pronësie, kontratë blerje, certifikat tjetër të çdo lloji. Për apartamentin e vjetër, ai ka të drejtë ligjore për të kërkuar kompensim ose kthimin në natyrë të sendit për shkak të prishjes së apartamentit, pra pa miratimin. Edhe pse banori është jashtë Shqipërisë, jeton jashtë Shqipërisë, pra, e drejta e tij, e drejta mbi pronësinë, mbi pronën nuk preket, nuk duhet të cënohet dhe nuk duhet preket. Mungesa fizike e çfarëdo lloji e cili do qoftë që posedon një pronë, që është pronar legjitim i një prone, nuk mund të preket dhe nuk mund të cënohet, sepse ai nuk ndodhet fizikisht në vendin tonë, por ndodhet duke jetuar dhe punuar diku tjetër. Nëse marrëveshja me investitorin nuk është bërë me shkrim dhe nuk është nënshkruar para notarit publik, ajo në fakt nuk ka fuqi ligjore, kështu që do bëni kujdes, sepse një marrëveshje e lidhur në mënyra jo të duhura, e lidhura si thosh me besë ose me fjalë ose me shkrim dore, ajo mund të cënohet në çdo moment. Pa në çdo moment kjo marrëveshje është e atakueshme. Pra mund të lëviz njëra nga palët nga kjo marrëveshje, sepse fuqi ligjore ka vetëm marrëveshja e realizuar përpara notarit publik. Sigurisht, nëse do shkojmë në gjykat, personi që është i dëmtuar mund ta provojë, ka mënyra tjera për të provuar domethënë atë vërtetësinë e tij, edhe se nuk kemi një marrëveshje me shkrim, por kjo e vë pak në diskutim ose në rrezik atë të drejtën e tij për lidhur me mbi pronësinë. Çfarë veprimesh duhet kryer ky person? Është e udhës, ne ju sugjerojmë që ju të t'i drejtoheni me një kujtesë atë pronarit ose atij personi që ka ndërmarr të prish pallatin e vjetër, ndërtoi një të ri me shumë kate, duhet t'i drejtoheni fillimisht me një kujtesë, e cila realizohet përpara notarit publik, duke i parashtruar ku ju ka cënuar, ku ka shkelur të drejtat e juaja si pronar i ligjit, ku ka cënuar pronën tuaj dhe çfarë kërkoni ju. Mbas kësaj është e udhës t'i drejtoheni gjykatës me një paditë civile për të kërkuar, në fakt mund të kërkoni kompensim, mund të kërkoni sendin tuaj,
mund të kërkoni dhe mashtrim, pra përvetësimi ose vjedhja e pasurisë me anë të mashtrimit, pasi personi kanë konsumuar dhe vepën penale të mashtrimit, pasi ju ka ofruar një realitet të gënjeshtër ose një realitet që se ka mbajtur, duke ju marrë çka ju kishit pronar ose çka ju posedonin. Mund të kërkoni pra kthimin e sendit në natyrë, nëse ka këtë kërkim mund ta bëni nëse nuk janë shitur të gjithë hyrjet e pallatit të ri që kanë ndërtuar për investitori, po kanë ngelur hyrje bosh të pashitura dhe në këto momente ju mund të kërkoni kthimin e sendit në natyrë, pa pjesën që ju takon. Mund të kërkoni, keni të drejtë të kërkoni pezullimin të menjëhershëm të shitjeve, edhe nëse është rasti domethënë edhe të kërkoni shqyrtimin e gjithë asaj ndërtimit që është bërë, të shqyrtoni edhe një herë pra gjithë ndërtimet, hapat që ka marrë investitori. Nëse investitori ka vepruar pa lejen e banorëve, është një moment tjetër që mund diskutohet se nuk na i ka shkruar të qartë kërkuesi, pra na i ka shkruar fare shkurt, por ne përpiqemi ta sqarojmë në të gjitha format dhe të gjitha mënyrat e duhura që pastaj zotëria ta kuptojë vetë se ku qëllon problemi i tij. Nëse pallati është i prishur pa marrëveshje ligjore me gjithë pronarët, kjo përbën shkelje dhe mund të përfundojë edhe me ndjekje penale ose pezullim. Në pezullimin në hipotekë, pra mund të kërkojë pronari i ligjshëm mund të kërkojë edhe pezullimin në hipotekë të këtij ndërtimi, edhe të kësaj leje të ndërtimit, pra. Duhet të kontaktoni me një jurist me përvojë për të sigurisë që e ka aktivitetin e tij në Shqipëri, për të marrë këshillat e duhura, këshilla më të specifikuara se këto që po japim ne, dhe për t'i dhënë çështjes një zgjidhje në tërësinë e saj. Po hapi i parë që duhet të bëni, duhet të mbledhni dokumentacionin përkatës, ju zotëroni, pra nëse keni përsi e keni fituar pronësinë me blerje ose me akte të tjera, në mënyra të tjera fitimit të pronësisë, duhet të siguroni, hapi i parë duhet të siguroni dokumentacionin origjinal që të vërtetoni pronësinë mbi sendin. Një rast tjetër që jemi vendosur ta sjellim para jush, ta lexojmë para jush, se në midis shumë rasteve që na kanë ardhur që kërkojnë individë ndryshëm kërkojnë t'i trajtojmë, është kompensimi i pronarëve. Siç e dim domethënë, ligji tek ne ka funksionuar që pronarët e vjetër, pronarët legjitim, mund të kërkonin pronën e tyre në institucionet përkatëse, por nëse prona ishte e pamundur të kthehej fizikisht, atëherë pronarëve i njihej e drejta e një kompensimi në të holla. Dy bashkëshortë, burrë dhe grua, kanë depozituar një dosje pranë agjensisë përkatëse të kthimit dhe kompensimit të prona, po më pas të dy kanë ndruar jetë dhe nuk kanë arritur pra ta marrin kompensimin, kanë ndruar jetë. Atëherë pyetja që na vjen është nëse trashëgimtarët ligjor mund të vazhdojnë të marrin kompensimin, e njëjtë të drejta kompensimit, dhe nëse po, duhet që këtë të drejtë ta kërkojnë të gjithë trashëgimtarët apo mund ta kërkojnë një individ duke u veçuar nga trashëgimtarët të tjerë. Atëherë të sqarojmë zotërinë që na ka pyetur. E drejta e trashëgimisë është një e drejtë e njohur me ligj, është një e drejtë e mirë përcaktuar në legjislacionin tonë dhe një e drejtë që nuk humbet ose përveç rasteve të veçanta që ligji ka përcaktuar. Atëherë, nëse personat që kanë pasur të drejtën e pronësisë, kanë qenë pronar legjitim, kanë ndërruar jetë, e drejta e trashëgimit edhe për kompensimin nëse është njohur, i takon të gjithë trashëgimtarëve ligjor të cilët janë njohur dhe janë miratuar nga gjykata me vendim gjyqësor ose sot ka ndryshuar, bëhet me vendim të noterit. Çdo trashëgimtar
të gjithë pra trashëgimtarët civilim kanë të drejtën ligjore të gëzojnë kompensimin që vjen me trashëgim nga prindit e tyre. Nëse mundet një person nëse mundet një person i vetëm të kërkoj ose të veçuar nga tjerë të kërkoj trashëgimin, kompensimin po sigurisht që mundet. Qoftë dhe një person i vetëm, mjaft të jetë në listën e trashëgimtarëve ligjor, veçmas mund të kërkoj që procedurat për kompensimin të vazhdojnë të ecin. E drejta ose efektet ligjore sigurisht do bien mbi të gjithë trashëgimtarët, se nuk mund të marrë një person vetëm pjesën e vet, por ai pjesën do ta kërkojë në tërësi sipas asaj që i vjen me trashëgim nga prindit ose nga i vjen. Por më pas mund të bëj pjesëtimin e pasurisë duke veçuar pjesën e vet ligjërisht dhe duke u marrë, duke gëzuar vetëm pjesën e tij. Pra mundet që një person i vetëm të kërkoj vazhdimin e procedurave, të kërkoj kompensimin që nga prona që i vjen me trashëgim. Nëse nuk është hapur një trashëgimi ligjore, duhet menjëherë të shkoni tek noteri, të paraqisin dokumentat që noteri do të kërkojë janë të renditura, certifikata vdekjes etj. E tungut familjar dhe menjëherë të bëni çelin dëshmisë trashëgimisë. Këtë dëshmi duhet ta paraqisni pranë agjencisë trajtimit të pronave, duke zëvendësuar se duke hyrë me zëvendësim në të drejtën që i takonte më përpara prindërve tuaj. Pra gjithë trashëgimtarët hyn me zëvendësim në të drejtën që i takonte prindërve tuaj. Kështu të gjithë do profitojnë nga kompensimi, por mund ta kërkojë një individ i vetëm. Një rast tjetër që e kemi menduar se ja vlen ta sjellim para jush është rasti i një personi i cili ka bler një shtëpi me akt notarial, por objekti nuk është ndërtuar kur thotë, ose objekti u ndërtua, por u shit disa herë personave të ndryshëm. Pra ka bërë një pyetje jo specifike, nuk e di cili nga këto të dy raste, sepse është tjetër gjë që objekti që është marrë përsipër të ndërtohet nuk është ndërtuar, ose objekti është ndërtuar dhe është shitur disa herë. Pra janë krejtësisht dy gjëra të ndryshme. Çfarë ndodh? Dhe si veprohet në këto raste, kur objekti nuk është ndërtuar asnjëherë pra kurrë. Në këtë rast kemi të bëjmë me një marrëveshje përshitje të pasurisë të paluajshme në ndërtim që është e vlefshme juridikisht. Por veprimet të mundshme, pra personi A ka lidhur me personin B një marrëveshje e cila ligjërisht ka vlerë, pra ka vlerë juridikisht. Veprimet që mund të bëj blerësi mund të ngrej një padi pranë gjykatës civile për të zgjidhur kontratën dhe kompensimin financiar. Përveç se kompensimit financiar që të kërkoj lekët që i ka dhënë pra personit që ka marrë përsipër të ndërtoj, ai mund të kërkoj ose mund të kërkoj është në dëshirë dëmin moral ose dëmin material. Kemi një sër kërkimesh që personi nëse ngren një padi, nëse i drejtohet gjykatës, një sër kërkimesh që personi mund kërkoj. Në dëmin material kemi përveç se ato që janë paguar, kemi edhe fitimin e munguar ose dhe kamat vonesat sipas legjislacionit tonë, janë të gjitha të rregulluara me ligjin tonë të posaçëm. Nëse ndërtuesi ka marrë para për një objekt që nuk është ndërtuar, kjo mund të përbëj edhe një vepër penale, mund të jemi edhe para veprës penale të mashtrimit. Pra në rast se kërkohet të ndiqet penalisht nga blerësi, mund të jemi edhe para veprës penale të mashtrimit, pra mund ta ndiqni edhe penalisht për vetë se padisë civile që do të drejtori gjykatës civile. Përdorimi i dokumente si kontrata notariale, mandat pagesa, komunikimet e të tjerë, duhet janë baza e provave që ju, zotëri, duhet përdorni në gjykatë, qoftë në gjykatë penale, ose pranë prokurisë, qoftë në gjykatë civile për të kërkuar pra, siç e thamë më lart, kompensimin financiar që ju keni realizuar.
Kur objekti çfarë ndodh kur objekti është ndërtuar, por është shitur 2-3 herë, shitur për disa herë, se kemi raste plot. Janë raste tash janë kthyer në raste klasike që një objekt shitet më shumë se një herë, më shumë se 2 herë. Ky është një rast pra që e kemi hasur shpesh në Shqipëri dhe përbën një shkelje të rëndë, një cënim të drejtës pronësisë. Veprimet çfarë veprime duhet kryeni? Ai që ka nënshkruar kontratën e parë me ndërtuesin ka përparësi ligjore nëse kontrata është notariale dhe e regjistruar në hipotekë. Pra, nëse realizoni një kontratë shitblerje dhe rezulton që prona është shitur disa herë, janë disa gjëra të domosdoshme, pra që ju të keni lidhur një kontratë ligjore të rregullt përpara notarit. Atëherë, dhe ju duhet ta keni regjistruar këtë kontratë në zyrën në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës. Këto janë 2 elementet e domosdoshëm që ju bëjnë nuk e bëjnë të humbasin ose të cënohet ose të vërtetësohet e drejta juaj. Nëse është shitur 2-3 herë, kujdes pra, parësinë ligjore, avantazhin ligjor ose parësinë ligjore e ka personi I cili ka lidhur I pari kontratën ligjore përpara notarit me shitësin. Pastaj mund ta ngrejë, janë veprime të tjera që përgjigjet penalisht e tjerë, por për sa I përket veprimeve civile që ju duhet bëni për ndjekjen civile, Kemi edhe një rast tjetër për sa I përket pronësisë, të drejta pronësisë, dikush, personi A, ka bler me dokumenta të rregullta, me akt notarial pra, por më vonë del, ka bler një pronë, më vonë del se shitësi ose paraardhësi e ka bler pronën me dokumenta false ose të falsifikuara. Pra, personi A ka bler një pronë, mirë po, më pas kur kërkon të bëjë veprime, personi A I cili ka bler pronën rezulton që kjo pronë ai që ka shitur e ka pasur ose me dokumenta të falsifikuara ose e ka bler dhe ai me dokumenta të falsifikuara. Si veprohet në këtë rast dhe çfarë duhet bëjmë konkretisht? Ky është në fakt një rast klasik I mos përputhjes së titullit të pronësisë. Pra, nuk përputhet titulli I pronësisë, ai që ti do të marrësh me atë që është real, sepse dikush tjetër e ka real. E atë pronën ose e gëzon titullin e pronësisë, është pronar I ligjshëm pra. Kur rezulton se një pronë është bler mbi bazën e një titulli të pavlefshëm, pra falsifikim ose mashtrim, është blerësi më I fundit është pa dokumenta të rregullta dhe rrezikon ta humbas pronën. Këtu përsëri ju keni rënë pre e një mashtrimit dhe duhet ta kërkoni në gjykatën civile, por në gjykatën civile mund të kërkosh vetëm kthimin e shumës që ju keni dhënë për këtë pronë nga ai person që ju ja keni bler. Pastaj problemet e tij si do ta zgjidhni atë problemin që ka, ose nëse është ky që ka falsifikuar dokumentat, atëherë është edhe para një përgjegjësie penale, është përpara veprës penale të mashtrimit. Pra, njëkohësisht nëse shitësi I fundit e ka pasur vetë dokumentat falsifikuara, ky duhet të mbajë edhe përgjegjësi penale para shtetit dhe para personit I cili me mirë besim ka vler pronën dhe I ka dhënë shumën e kërkuar. Këto ishin disa raste për sa I përket problematikave të ndryshme që ka në vendin tonë pronësia, gëzimi I pronës, zhvillimi I pronës private, edhe pse është një drejtë e mbrojtur me kushtetut, e mbrojtur edhe me konventën europiane për drejtat e njerëzit, është një drejtë që flitet shpesh dhe orientime të shpeshta ose vërejtje ose sugjerime jep edhe gjykata e Strasburgut me qëllimin e vetëm që duhet të bërë kujdes mos cënohet e drejta e pronësisë si një nga të drejtat më thelbësore në një rend demokratik. Këto ishin vetëm disa shembuj që ne vendosëm t'i themi para jush për sa I përket për pronësisë dhe për ta mbyllur po sjellim edhe 2 shembuj të tjerë për sa I përket rasteve që na kanë ardhur pra në redaksin tonë, në podcastin tonë,
janë dy shembuj që në fakt i përkasin pak divorcit, temës divorcit. Një nga pyetjet që na kanë sjell në numrin ton telefonit, pra, është një rast specifik i cili ka filluar të haset shpesh në kohët e fundit në vendin ton. Një çift janë të divorcuar. Pas divorcit, pas zgjidhjes ligjore të martesës, gjykata ka vendosur që fëmijën e mitur t'ia lëri për rritje dhe edukim mamas. Normalisht është një zgjidhje drejtë për mendimin tim, sepse në atë moshë nëna është ajo që mund kujdeset më shumë për fëmijën. Dhe ligjërisht kemi dhe pensionin ushqimor, i cili i është caktuar babait. Është një pension ushqimor, një detyrim për pension ushqimor, pra prej 150.000 lekësh të vjetër në muaj. Mbas disa kohësh, edhe pse ka paguar rregullisht, babai njelet pa punë, edhe nuk ka më mundësi të paguajë sepse nuk ka asnjë ndihmë financiare, nuk ka asnjë të ardhur, dhe është krejt i pamundur që të paguajë këtë pension ushqimor për fëmijën e vet, pavarësisht dëshirës të madhe që ka për të paguar. Por në momentin që ka ngelur pa punë, është në një pamundësi reale. Atëherë pyetja që na ka ardhur në redaksin tonë është si veprohet në këtë rast. Atëherë dua të theksoj të them diçka të përsëritur. E drejta për pensionin, për detyrim për pension ushqimor, është një drejtë që i përket vetëm fëmijës, pavarësisht se gjykata e njeh përdorimin e pensionit ushqimor prindit i cili ka marrë në vendim të formës për rritje dhe edukim fëmijën, e njeh pra përdorimin e kësaj të drejtë ja njeh këtij prindi. Por ama kjo është një drejtë që e shkon dhe është vetëm për fëmijën e rritur, pasi ligji ka menduar që të ruaj balanca duke përcaktuar një pension ushqimor, të ruaj ekuilibrat ose balancat që prishen në jetën e fëmijës së mitur pas divorcit. Janë balancat që prishen, pra një prind i vetëm nuk mund të ketë vetëm mundësitë që të përballojë të gjitha shpenzimet që do fëmia, të gjitha ato që duhen për sigurimin e ushqimit përditshëm, për të siguruar jetesën e tij, shkollimin, veshjet e tjera. Dhe në këtë mënyrë ligji përcakton që prindi që nuk i është besuar fëmia për rritje dhe edukim, ka detyrim të paguajë një pension ushqimor për një vlerë që e cakton gjykata. Ama ky detyrim mund të ndryshojë nëse prindi që ka detyrim i është shtuar paga, prindi tjetër mund të kërkojë në gjykatë në çdo kohë që të shtohet vlera e pensionit e detyrimit për pension ushqimor. Por ama nga ana tjetër, mundet edhe që gjykata për një periudhë të caktuar kohore, këtë detyrim t'ia kalojë prindit që ka më shumë mundësi. Pra, nëse nëna momentalisht ka një punë të mirë dhe mund t'i përballojë shpenzimet, atëherë përkohësisht ky detyrim ushqimor i kalon nënës. Pra, është një drejtë e fëmijës që duhet rregulluar o nga një prind tjetër, po do e mos duhet rregulluar. Pra, prindi që ka ngelur pa të ardhura, pa punë, ka të drejtë të bëjë në gjykatë, të kërkojë në gjykatë, ose t'i paksohet pensioni ushqimor nëse e përballon më pak, ose përkohësisht t'i kalojë prindit tjetër. Është një drejtë e përcaktuar në kodin e familjes. Gjithmonë flasim për prindit që janë koshient dhe nuk kërkojnë të bëjnë manovrime siç ndodhen në disa raste, që shumë prindër, shumë baballar përpiqen të bëjnë manovrime duke mos regjistruar rrogën, pagën e tjerë vetëm për të mos paguar pensionin ushqimor. Kjo është një gjë absurde që nuk ka vlerë as diskutohet në emisionin tonë. Por ne folëm më sipër për konkrete raste reale që vërtet ka baballar që janë pa mundësi reale për të paguar. Kemi një rast tjetër që na është drejtuar, na ka pyetur pra në numrin ton telefonit, është rast i një zonje e cila mbas divorcit ajo ka marrë, gjykata i ka caktuar për rritje dhe për edukim fëmijën e mitur. Kanë kaluar kohë, personi që ka pasur
nuk ka kërkuar në fakt, sepse ka qenë në kurse, nuk ka kërkuar të rritet pensioni ushqimor, sepse babai që ka pasur detyrim i është rritur rroga shumë herë më shumë sepse ka deklaruar në fillim në periudhën e divorcit. Në këtë moment babai, fëmia ka mbushur 18 vjeç dhe babai ka ndërprer pensionin ushqimor, sepse ka detyrim sipas tij ka një detyrim 18 vjeç. Por ama fëmia ka mbushur 18 vjeç në nëntor, dhjetor nuk është nëntor, dhe babai ka ndërprer pensionin ushqimor. Ky është një gabim i cili duhet rregulluar më një herë në mënyrë vullnetare nga babai. Babai mund të konsultohet me ligjin ose një jurist përpara se të problemet të agravojnë, sepse ligji thotë se nëse fëmia është në marrëdhënie shkolle, nuk mund të ndërpritet pensioni ushqimor. Pensioni ushqimor vazhdon në një kohë caktuar derisa fëmia mbaron shkollën. Nëse mbaron shkollën e mesme, derisa të mbaroj shkollën e mesme. Nëse vazhdon studimet e larta, do të paguhet deri sa të mbarojë shkollën e lartë, deri në 25 vjeç. Pra, është gabim i babait dhe nëna mund ta kërkoj në fillim edhe me mirë kuptim, por më pas mund të drejtohet te gjykata që mos ndërpritet të vazhdoj detyrimin për pension ushqimor. Këto ishin disa raste, ne do të sjellim disa raste të tjera, kemi vendosur pas sistem të sjellim disa nga rastet që i kemi menduar më interesante para jush, dhe emisionin që vjen mund të sjellim edhe disa raste të tjera, mund ta bëjmë 2 episode. Gjithsesi, ky ishte edhe për sot emisioni jon ose episodi jon i radhës, Okult me avokatin. Shpresoj që t'u kemi ardhur sa më shumë në ndihmë gjithë personave që kanë nevojë për ne, kanë nevojë të dëgjojnë këto histori dhe kanë nevojë që t'i dëgjohet zëri i tyre. Mos zgjuroni të ndani me ne historitë tuaja dhe të na pyesni për të gjithë problemet për sa i përket temave që ne trajtojmë. Faleminderit nga unë avokat Artan Gjuzi.